Kemi dëgjuar kështu dhe Alar Ben dhe Livion në bashkëpunimin e tyre në kënga magjike me titullin e këngës Të duam ty dhe tani jemi në hapësirën e live streamit. Në fakt ku do dua të përshëndes të gjithë miqtë të live streamit dhe telefoni im që po bie në këtë çast, po sigurisht edhe t'ju informojmë dhe kësaj herë kemi përzgjedhur tre ushtrime se si të zbulojmë aftësitë e fshehura tonë, në fakt që mund mos i dim të gjithë. Cilat janë pikat tuaja më të forta? Ku mund t'i gjeni ato? Janë brënda jush në fakt dhe ju japin forcë, ju lejojnë të esni për para, por shpesht nuk jeni në gjëndet t'i daloni. Si t'i zbuloni talentet tuaja, si pas studiueze, para si gjithash, është e nevojshme të ndalni dhe të reflektoni mbi rrugtimin tuaj, mbi dëshira dhe mënyra që keni për të realizuar atë që farë ju dëshironi. Vetëm atëherë mund të shtironi të gjitha mundësit tuaja. E nisi me ushtrimin e parë, bëni një mini hetim. Çdo të thotë, qëllimi është për të ndërgjegjësuar mbi vlerat e rrjetit të marrëdhënieve dhe të rëndësisë që keni për të tjerët. Vizatoni një rreth brenda të cilit bëni 5 rradh të tjerë bashkëqëndror, nga më i vogli te më i malli. Ndajeni rrethin në 4 ose 5 pjesë, të cilat janë kufi themelor të jetës suaj: familja, puna, miqt, sporti dhe çdo sipërfaqe i përket një aktiviteti shoqëror që ju karakterizon. Shkruani emrin tuaj në qendër. Shënoni për çdo sipërfaqe ose aktivitet persona që konsideroni më domethënës, aleatët tuaj më të mirë. Shkruajini emrat e tyre në marrëdhënie me sektorin që ju përket. Më afër emrit tuaj, ata që vlen më shumë për ju. Kjo është skica juaj relacionale, i marr simbol e rritit tuaj të marrëdhënieve në fakt. Për të njohur më mirë veten, është e vlefshme të dini se si të tjerët ju konsiderojnë ju dhe aftësitë tuaja. Opinioni duhet të konceptohet si një kallëzim i vlerave dhe jo si një kritik. Konsultohuni me persona që keni shënuar në përhapësira duke u treguar si jeni duke zgjidhur këtë ushtrim dhe se i keni zgjedhur pasi janë të rëndësishëm vërtet për ju. Vlerësimi i të tjerëve është hapi i parë për të qenë të vetëdijshëm për të njëjtat vlera që keni edhe ju. Pyetini se cilat janë vlerat tuaja më të rëndësishme për rrethot përkatës, si i manifestoni, si mund t'i përmirësoni. Dhe pyetja tjetër është se sa të rëndësishëm jeni për të tjerët, dhe atëherë pyetini, cila karakteristike imja të pëlqen më shumë? Për çfarë do të kishit më shumë besim tek unë? Organizoni përgjigje mbi një letër sikur të ishte një temë e vogël. Do të jemi tani me ushtrimin e dytë, ndërgjegjësohuni për mundësitë tuaja. Qëllimi i këtij ushtrimi është të kuptoni se cilat janë talentet e fshehura brenda jush përsëri. Vëzhgoni të shkuarën dhe të tashmën tuaj, pra dy çasje. Cilat kanë qenë sukseset më të mëdha, në çfarë fushash? Punë, marrëdhënie, raporti me veten e tjerë. Shkruajeni një kurrikulum të shkurtër, pra një kurrikulum vita, një CV të shkurtër me 10 sukseset tuaja themelore. Cilat janë aktivitetet më shpërblyese dhe të kënaqshme në jetën tuaj? Në çë kontekste ose aktivitetet do të ndiheshit më mirë po të përhumbeshit në kuptimin e kohës dhe hapësirës sikur të gjendeni në një dimension tjetër? Bashkojini në një tabelë të vetme aktivitetet shpërblyese që ju pëlqejnë më shumë dhe sukseset në të cilat keni qenë më i zotit të tashme dhe të shkuarat. Aftësi dhe cilësit tuaja më të mira janë disa tipare karakteriale që mund të vihen re në etapa të ndryshme të jetës suaj, si dashuria për dijen ose aftësia për të vlerësuar bukurinë, dhe që i shprehni në punë të ndryshme duke shkruar kështu një tregim. Duke analizuar aktivitetet e suksesshme dhe të kënaqshme, cilat janë ato 5 më të rëndësishmet ose cilësi që ju karakterizojnë, si dashuria për dijen, inteligjenca sociale, përulësia, kurajo, cilat janë vlerat që ato shpalosin. Dhe ushtrimi i tretë i fundit është ky: krijoni një slogan personal. Objektivi i këtij ushtrimi në fakt është të gjeni një frazë që pasqyron unicitetin tuaj si sintezë aftësive më të mira që mund të keni. Për të bërë talent, aftësitë duhen bashkërënduar me përkushtim dhe këmbëngulje. Në cilat fusha mendoni se mund të bëni më shumë? Cilat ndryshime mund të fitoni duke i vënë në qendër të jetës suaj? Me cilat objektiva konkrete, cilat janë cilësi që do të donit më shumë t'i ndanit me të tjerët? Vedia për aftësitë tuaja mund të frymëzojë këndvështrimin ideal për të ardhmen, e cila është gjëja më e rëndësishme për të ndryshuar dhe për të qenë më të lumtur. Rifidhoni të analizoni sukseset tuaja, aftësitë dhe cilësitë. Zgjidhni mes këtyre fjalëve më të rëndësishme se cilat ju karakterizojnë dhe nga të cilat nuk do të hiqni kurrë dorë, dhe shkruajeni ato në një fletë të vetme.
si një list. Nga kjo list plotësoni një slogan. Unë quhem, pika pika, emri juaj pra, jam një njeri që, pika pika, vazhdon pasaj. Me të gjetur frazën që shprej më mirë cilësit, aftësi dhe vlerat tuaja, shkruajni atë në një fletë dhe mbajni gjithmonë me vete, do tjetë kart vizita më rëndësishme e juaja, sepse më e mira mund të shprehet vetëm duke filluar nga më e mira, pra duke vendosur hap pas hapi ato që ju pëlqen dhe kënaq më shumë. Ndërko, dua të përshëndes miqtë e live streamit, ndërsa diku si gjithmonë më besniku i programit, sa i përket live streamit, se nuk mund ta them dot për versionin radiofonik, janë të shumë në fakt dëgjuesit. Mirëmëngjes Mario dhe tekniku që është tagimin në anën tjetër dhe që sigurisht i përshëndesim të gjithë miqtë të live streamit, duke mos harruar që sot do të risjedhim në vëmendjen e emisionit një intervistë me atë që përpara pak ditësh u vlerësua me titullin Krenaria e qytetit të Lezhës, Ana Maria Prendi, instrumentistja e vogël, një virtuoze, ka qenë ftuara parë emisionit Disco Radio, kur ai nisi transmetimin, kështu që ne do të kemi mundësi të rikthejmë edhe një herë intervistën me Ana Maria Prendin. Por ndërkohë dua t'ju përshëndes të gjithë miqtë të live streamit me Shkodra Elektronike ku e gjeta vedin.